dhe pikërisht këtu nis filmi i. Ndaj mos u mbisni aventurat e Sheqerkës, një zanë dëbore dhe mikes së saj më të mirë në tokë, Sagës. Sheqerka, zana e vogël e dëborës, çdo ditë në Bang Bang. Sherifja Kelly, bashkë me dy ndihmësit e saj, ruajnë qytetin e tyre nga të gjitha të papriturat. Me përkushtimin dhe dashurinë e tyre, ata i mirëpresin të gjithë në qytetin e tyre të bukur. Perëndimi i egër i Sherifes Kelly. Çdo të shtunë dhe të dije në Bang Bang. Po ju njohim me miqtë tuaj më të rinj. Ata që do t'ju bëjnë shoqërinë çdo ditë në Bang Bang. Coco, Wilson dhe Braster. Ata janë tre lokomotiva të cilat të ndrojnë që një ditë të të rriqin nga pas sa më shumë vagona. Miqtë e tyre më të mëdhenj do t'i ndihmojnë dhe do t'i mësojnë shumë gjëra. Sepse me punë, këmbëngulje, bashkëpunim dhe respekt për njëri tjetrin, çdo ëndër bëhet realitet. Çdo ditë, Chuggington, vetëm në Bang Bang. Fëmijë, miqtë tuaj më të rinj po trokasin në ekranin e Bang Bang. Ata janë skuadra e Umizumit, e cila është e përbërë nga Mili, Gjeo, vëllai i saj, dhe miku i tyre Bot, i cili nuk është si gjithë të tjerët. Ai është një robot, i cili ka aftësinë të zbuloj të gjithë fëmijët e dalashe. Por nuk do t'jetë vetëm Mili dhe Gjeo që do t'i ndihmojnë fëmijët, por do t'jeni edhe ju. Na ndihni dhe bëhuni dhe ju pjesë e skuadrës së Umizumit. Çdo ditë, skuadra Umizumi, vetëm në Bang Bang. Programin e vim mund ta dëgjoni me audio në gjuhë shqipe ose atë origjinale. Errësira.